Pirje duhani është një nga zakonet më të këqija dhe që ka ndikim në çdo organ të trupit të njerëzit. Duhani është veçanërisht i dëmshëm për mushkëritë dhe është një nga shkaktarët kryesorë të kancerit. Për shkak të duhanit, zhvillohen sëmundje të tilla si astma dhe bronkiti. Ekspertët mjekësor rekomandojnë këtë pije natyrale për të reduktuar efektet negative të duhanit. Kjo recetë është në fakt shumë e dobishme, sidomos për ata të cilët janë duhanpirës për më shumë se 5 vite. Përbërësit janë: pak rënë gjenxhefili, 2 lukë çaj shafran, 400 gram hudhër e qëruar dhe coptuar, 1 litër ujë dhe 400 gram sheqer. Vendosni ujin në tenxhere dhe ngrohni atë. Shtoni sheqerin brenda. Pasi të vloj ujë, shtoni edhe përbërësit e tjerë duke i lënë për 5 minuta. Motej, largojeni nga zjarri dhe prisni derisa të ftohet. Po ashtu futeni në një shishe qelçi dhe lëreni në frigorifer. Konsumojeni çdo ditë dhe në këtë mënyrë do të zvogëloni mundësitë e prekjes nga sëmundjet të cilat shkakton duhani.